Vjera po përfundon, por tensionet në mesdhenjë lindor mbeten të larta. Ania turke dhe ato greke vijnë lundrimin urat e kontestuara nga të dyja palët. Presidenti i Turqisë Erdogan është shprehur se për çdo zhvillim negativ i vetmi vend përgjegjës do të jetë Greqia dhe do të jetë e vetmja që do të vuajë pasojat. Një deklaratë e tillë ishte kundërpërgjigje ndaj reagimit të kryeministit grek Mitsotakis, i cili u shpreh se ekzistojnë rreziqe për incidente, për të cilat fajtore do të jetë Turqia. Unë nuk mendoj se ju mund të përjashtoni mundësinë një shpërthimi. Unë mendoj se kjo krizë me Turqinë në mesdhenjë lindor ka treguar që presidenti Erdogan nuk dëshiron një konfrontim me Greqinë, por po ndjek me një mënyrë shumë të kujdesshme një strategji të një tensioni të kontrolluar. Theksi është e kontrolli. Në 10 gusht, Ankaraja dërgoi anijen e kërkimit të rris në mesdhenjë lindor për të eksploruar një zonë e cila sipas Athinës i përket Greqisë, ndërsa Turqia pretendon se ka të drejtë shfrytëzimi. Ne kemi parë këtë krizë për më shumë se 10 vjet dhe tani po shohim se të dyja vendet kanë mbrojtur pretendimet e tyre. Marrëveshja turke me Libinë për ndarjen e mesdhenjë lindor shtoi tensionet, më vonë u shfaq edhe marrëveshja e Greqisë me Egjiptin. Kështu që ne po shohim që të dyja këto shtete po bëjnë presion për të marrë maksimumin. Kriza në mesdhenjë lindor është në agjendën e Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-s, të cilët të enjtën dhe të premten mblidhen në Berlin. Ενδεχόμενες κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Sanksionet e mundshme të BE-s kundër Turqisë pa dyshim që do dërgojnë një mesazh të fortë për Ankaranë. Me gjitha të, besoj se ato janë vetëm pjesë një strategjie gjithë përfshirëse që BE duhet të zhvilloj drejt Ankaras. Dhe bori para në apoteli στην κατεύθυνση ενός, θα λέγα, καρότου και μαστιγίου. Ποιο στρατηγή των συνδυασμών. Δύο το ίδιο είναι η ντορτούρια αφρίμπη Γερμάν με τσάσιαν Φράνσες και το φρέντιμι το αγκέσιον Τούρκ. Με την γαλλική προσέγγιση ανάσχεσης της τουρκικής επιθετικότητας. Nuk jemi sigur se do të ketë një deklaratë të përbashkët si më parë. Turqia dhe Bashkimi Evropian kanë tashmë marrëdhënie jo të mira dhe penalizimi i Turqisë, sanksionet ose deklaratat e ashpra, vetëm sa do t'i përkeqësojnë raportet Turqi-BE. Për momentin, lufta njëtë greke dhe turke vijojnë të lundrojnë në detin mesdhenjë, një zonë e mbushur me tensione.